duhet të ketë një protest, duhet të ketë një demonstratë, por dikush që është desetivist, që shkel vazhdimisht ligjin, që është superkriminal, që vazhdimisht shkel kushtetutën, mund gjuhë të rregullt nuk ka me to. Dhe besoj që për mendimin tim personal duhet të ketë një protest, duhet të ketë një demonstratë që realisht dhe kundërshton këtë fyrje të gjithë zgjedhjeve që çdo qytetar del që të respektohet vullneti. Organizoni ju këtë protestë? Sigurisht të mbetet e hapur kjo, nuk do të thotë çdo protestë mbështesur, sepse me të vërtetë çka u bë ball. Dhe besoj që nuk duhet të tepërohet më, sepse qytetarët mbi gjithë presin adresë që merret me kërkesat e tyre që t'i zgjidhin problemet e përditshme. Kanë problem me kanalizim, kanë problem me veshbati, kanë problem me rritjet e çmimeve, kanë problem, domethënë edhe emergjenca apo sa e pash ka pas probleme edhe me energji elektrike. Dhe sigurisht që pacientat kanë nevojë për trajtim dhe përgjegjësi. Dhe derisa ata nuk i luajnë rolin dhe përgjegjësinë çfarë i takon, çfarë ka hap qytetari, sigurisht ne nuk duam të lëmë Kosovën në hendek institucional.